Faleminderit kryetare, është një orë shumë e vonë në fakt, është ora 1 e natës. Institucion 1 më thotë kjo imi. Një institucion i cili ka pas një proces shumë të rëndësishëm, siç është censusi, besoj do të ishte me interes edhe të qytetarëve që ta ndiqnin. Pyetjet e mia për zonjën Dhuli janë si më poshtë. E para, zonja drejtoresh, në cilin vend të botës parashikohet që kur realizohen censuse nuk nxiren të dhëna preliminare? Kur vetueni thotë që të dhënat preliminare janë shumë të rëndësishme për procesin e censusit. Së dyti, ju keni publikuar metodologjin e censusit për vitin 2022, pasi ishte parashikuar që do të bëhej më përpara dhe keni të publikuar në faqen tuaj edhe në këto momente dhe parashikonte që do ta publikoni të dhënat preliminare në dhjetor të vitit 2022 dhe më pas të dhënat përfundimtare në qershor të vitit 2023. Tani, ju dhe pse keni të njëjtën metodologji, ju i keni zhdukur të dhënat preliminare, pra s'keni bërë dhëna preliminare dhe keni nxjerrë të dhënat përfundimtare 8 muaj më vonë. Ta në cilën metodologji është e parashikuar që një institucion nuk jep të dhëna preliminare për census. Pyetja ime tjetër në lidhje me ju është, si e shpjegoni faktin që dy censuset kaluara, kur janë bërë përkatësisht nga ish drejtoresha Milva Ikonomi dhe nga ish drejtoresha Ines Nurja, i kanë nxjerrë, dhe pse atëherë i kanë bërë me fleta dhe me skanime, me një teknologji shumë më dobët se sa ju, me një kosto financiare shumë më të vogël se sa ju, kanë nxjerrë të dhëna preliminare, kanë nxjerrë të dhëna përfundimtare, shumë më herët se sa ju. Ju 12 vjet më vonë i keni nxjerrë për 8 muaj, ndërkohë që për shkakun në vitin 2011 ka dalë në tetor të 2011-s dhe më pas ka dalë rezultatin në dhjetor të 2011-s. Si e shpjegoni ju drejtoresh që të dhënat që ka publikuar nga censusi Instati përfshin vetëm 34 tabela. 34 tabela dhënash, kur censusi i bërë në vitin 2011 kishte të paktën 86 tabela të dhënash. A mos vallë ky reduktim vjen sepse ju fshini të dhënat dhe duke bërë shumë kryqëzime nuk ju dalin të dhënat që keni dhënë në overall, apo është thjesht paftësia e stafit tuaj dhe e juaja për të prodhuar këto të dhëna? Pyetja tjetër është, si e shpjegoni ju që në të dhënat të publikuara nga censusi rezultojnë që në 12 vjet që në kanë shtuar vetëm 70.000 banesa, si pas censusi. Kur vetëm Tirana, në 3 muajt e fundit të ndërtimit, ka 231.000 metër katorë ndërtim. Ju nuk i keni parë kullat edhe pallatet ndërtuara në Tiranë për 12 vite? Ju duket sikur janë vetëm 70.000 banesa? Nuk po marrë gjithë Shqipërinë, nuk po marrë gjithë Bregdetin, po marrë vetëm Tiranën. Pra si pas census në gjithë Shqipërinë, në 12 vjetë janë 17.000 banesa. Keni pak të më thënë sensin e seriozitetit edhe në këto manipulime që bëni? Pyetja tjetër është, si pas Eurostatit, vetëm në bashkimin Europian, regjistrohen 900.000 shqiptarë që janë larguar, që kanë marrë azil, që kanë vend banim. Pa llogaritur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadan, Britaninë e Madhe. Tani, si e shpjegon shifrat tuaja në krahasim me shifrat që kanë raportuar ndër vite Eurostati? Pse nuk ka përputhje, apo jeni ju shumë të sakt? Pyetja ime tjetër, po në lidhje me këtë. Si ndjeheni, zonja drejtoresh, ku 89% e shqiptarve të pyetur për censusin, thotë që nuk i besojnë të dhënat e censusit. Se në fakt nuk i besojnë se kanë gjysmën e familjes jashtë,
shohin edhe ndërtimin në Tiranë, shohin edhe rinin që nuk është në përshkolla, është popullime dhe s'kanë si të besojnë ato që thoni ju. Ju si ndjeni si drejtoresh e këtij institucioni që ka humbur komplet besimin publik, ndërkohë që ka qenë më përpara një institucion i respektueshëm ku gjitha anët merrnin të dhënat e veta, i interpretonin dhe i kryqëzonin sipas asaj që kërkonin të transmetonin, por nuk ka qenë asnjëherë instati në këtë derexhe besueshmërie që e keni katandisur ju dhe mua vjen shumë keq se është një organ shtetëror që gjithë neve duhet i referoheshim për të marrë statistika serioze dhe jo të tilla të dhëna. Zonja Dhuli, si është mundur që databaza e instatit nuk punon? Do me thënë, në 80% të kohës databaza e instatit nuk punon. Dhe kur punon, ju të dhënat i hidhni aty në një format PDF-je, mundësisht të pak se sushëm për të marrë të dhënat dhe për të përpunuar nga studiusit, dhe nuk i hidhni në formatet e Excelit apo formatet tjera që mund të meren, apo SPSS-it që mund të meren dhe të përfunohen nga studiusit pak në ato që janë për përdorim publik. Pyetja tjetër është, mund na thoni çfarë dëmesh ju shkaktuan instatit gjatë periudhës së hakerimit, sepse ka qenë edhe periudha e të dhënave të censusit dhe a janë prekur këto të dhëna apo të dhëna të tjera? Se ndoshta këto shifra që na nxjerrni tani mos janë dhe si rezultat i hakerimit, se ndoshta do ishte një arsye më serioze për këto shifra kaq të pabesueshme që nxjerrni. Edhe ndoshta mund ta shikoni edhe këtë si një mundësi për të dalë nga situata. Pyetja tjetër është, pse kalendaret e të dhënave që duhet publikohen nga instati, sepse ka një kalendar për anketat e për dhënat që duhet të nxjerrë instati, nuk zbatohen asnjëherë. Pra asnjëherë kur duhet dalë në tremujorin e dytë apo në tremujorin e tretë, një dhënë nuk del asnjëherë në kohë. Si ka mundësi? Se të paktën një herë do kishte dalë në kohë. Çfarë ndodh brenda jush që e keni kaq të vështirë për të zbatuar kalendaret? Si shpjegoni ju, si drejtoresh, në fakt ja kam ngritur dhe antarës së bordit në takime të tjera të shoqërisë civile, po doja t'ja u pyesja dhe juve, si shpjegoni ju që kur një dhënë e instatit denoncohet nga Partia Demokratike, ajo është duket nga faqja e instatit. Ja, për shembull, t'ju japu një shembull. Indeksi i pabarazisë. Sa bëm në deklarat nga selia e Partisë Demokratike për të thënë të dhënat, në mënyrë kështu misterioze, ta kush duk, edhe sot po ta kërkoni, indeksin e pabarazisë nuk e gjeni në faqen tuaj. Për arsye sepse ju doli, ju zhvesh pak propaganda dhe nuk ju interesonte. E nderuar drejtoresh, mund të thoni se çfarë anketash ju keni futur si anketa që do t'i shërbenin opinionit publik, studiusve, të dhënave, të institucioneve tjera, ju si instat në këto vite që jeni ju. Gjithashtu, pyetja ime tjetër është, mund na shpjegoni se pse drejtoresha e demografisë, nga cila varej edhe censusi, ka dhënë dorëheqjen para 2 muajsh? Mos ka qenë vallë e lidhur me faktin që nuk pranonte që të vinte emri në një mashtrim të tillë siç ishte censusi, apo ka arsye të tjera për cilat ju mund na i sqaroni. Së fundmi, zonja drejtoresh, a mund na shpjegoni pak nivelin dhe llojin e punësimeve që bëhen në instat? Për shembull, sipas të dhënave që më vinë mua dhe ju më korrigjoni nëse e kam gabim. Sekretari juaj i përgjithshëm, fjala vjen, është një i pezulluar nga kryeministri Rama për vjedhjen tatime. Apo fjala vjen, mua vjen e dhënë që vetëm para kohë më përpara ka qenë i punësuar edhe dhëndri juaj në tatime. Tani jo më, sepse është në Gjermani. Tani, përfundoni tash konkretisht me pyetjen se po bëni shumë komente ju drejtuar të edhe sjeni serioze që nuk është etike. Po, shumë serioze, ja? Jo, nuk ju drejtuat zonjës Dhuli që nuk jeni serioze dhe nuk është etike. Po sepse ishte pyetje, a keni seriozisht të dhëna, se mua duhet të përbotale me njerëzit. Dakor, konkludoni zonja. Po, faleminderit. Do më thëmë, pyetja ime ishte shumë serioze, dhe për të kuptuar që nëse këto të dhëna i kanë seriozisht, apo do na thonë që janë të dhëna të hakeruara dhe nuk i kishin seriozisht, po i bëjnë thjesht për të matur opinionin publik. Dhe pyetja e fundit që duket si personal, nuk është personale, është për të kuptuar nivelin e punësimeve në instat. Sepse ndoshta dhe këto të dhëna që na vinë nga censu mund të jetë nga një nivel i dobët i punësimeve.
Dhe për ta mbyllur, a jeni ju ndjeni që pavarësisht se blet tableta, 8000 tableta kanë pasur dhe un kam raste dhe foto, mund t'ja vë dhe në dispozicion qofse po besoj ju dini më mirë se un, që nuk i kanë bërë anketimet me tableta, por i kanë bërë përsëri me letra në raste të caktuara edhe në mes Tiranës dhe me këtë e mbyll dhe më vjen shumë keq që një institucion i cili duhet ishte baza e shtetit për të dhënat të degradojë në të dhëna të tilla siç është censusi i fundit. Faleminderit.